Gratë demokrate kanë protestuar ditën e sotme përpara kryeministrisë ndaj fjalorit të ulët të përdorur sipas tyre nga shefi i qeverisë Edi Rama ndaj femrave demokrate. Gratë demokrate protestuan sot përpara kryeministrisë ndaj fjalorit të ulët të përdorur sipas tyre nga shefi i qeverisë Edi Rama ndaj femrave demokrate. Po ju kujtoj edhe një herë që gratë dhe vajzat shqiptare nuk janë prostituta. Gratë dhe vajzat shqiptare janë vajzat të denja dhe gratë dhe vajzat e shoqërisë civile do të jenë në bashkëpunim me të gjitha gratë që marrin aksione politike kundrejt të drejtave grave. Në një podium të vendosur përpara kryeministrisë, deputetet femra të PD-s, por edhe të tjera kërkuan largimin e kryeministrit të Rama. Në mënyrë që ta dish mirë që nuk ke të bësh me ato dashnorët kolektive që ke atje në bordelon tënde socialiste, por ke të bësh me një zonë dhe një malësore, një njëri që gjithçka që ka arritur në jetë ka arritur në përmjet vështirësive dhe pamundësive. Thirrjen për tubimin e ka bërë deputetja Partisë Demokratike Albana Vokshi, një herazi kryetare Lidhjes Demokratike të Gruas.